Ne do të rikthehemi në studio për hapësirën e intervistës, do të flasim fakt për 45 vjetorin e revoltës së Spaçit. Unë kam ftuar në studio Tomor Alizotin, cilin e përshëndes dhe falenderoj për prezencën. Faleminderit juve. Fakt, burgu i Spaçit ka edhe një lidhje emocionale për ju, pasi në të ka qenë babai dhe gjyshi juaj. Në 21 maj të 1973, në fakt nisi një revolt, nisi në fakt me një refuzim për dalë në punë, edhe më pas u përshkallëzua në atë që e njohim dhe sot, por çfarë ndodhi eksaktësisht 45 vite më parë? Si nisi gjithçka dhe çfarë mesazhi përcolli ajo për momentin në cilin ndodhej Shqipëria? Shikoni, revolta e Spaçit është një revolt me dimensione shumë të mëdha. Spaçi vetvete është një burg, ka qenë një burg, një kamp pune, një kamp përqendrimi shumë i veçantë. Unë kam pasur aty tim madh dhe dajen njëkohësisht, dhe i ka që fëmijë i vogël që vizitoja tim madh. Në për atë tmerrat e Spaçit, që ka kaluar shumë familje shqiptare, shumë njerëz fisnik në këtë vend, shumë njerëz që kanë guxuar, shumë njerëz që kanë menduar ndryshe. Por ti referohemi revoltës, unë kam lexuar dhe kam dëgjuar që revolta e Spaçit, bazuar në një konvent që është mbajtur, në një konferencë që është mbajtur në Lituani, rezulton si revolta më e madhe në botën komuniste, pra në botën lindore, është revolta më e madhe me dimensionin politik, pra. Po të merret parasysh konteksti. Pra është më e madhe si thua, më e madhe në botën komuniste, me dimensionin e saj politik, sepse imagjinoni të ndodhte në Bashkimin Sovjetik një vend shumë i madh kur Stalinit ishte gjallë, një diktator përbindësh, ishte gjallë dhe ti ulej flamuri dhe ti hiqej grapër dhe çekani. Pra në Spaç simbolika më e madhe është në revoltën e Spaçit, me ata djemt kurajos që mundën ta bënin këtë gjë, është sepse ata ulën flamurin dhe i hoqën yllit. Dhe në 73-shin ishte Enver Hoxha gjallë, ishte një diktator, madje edhe më i keq se Stalini. Ishte një kombinim ndërmjet Maos dhe Stalinit. Pra në atë kohë Shqipëri të ri guxuan brenda një kampi, përqendrimi i kampi shfarosje, guxuan të ngrenin krye dhe të ulnin në armë në një presion total, ku gjithë Shqipëria ishte në një presion total, po ta guxoje këtë gjë në një kamp përqendrimi, ku jeta nuk vlen asgjë, ishte një kurajë e madhe. Pra, në botën komuniste, revolta e Spaçit mbahet si revolta me dimensionin politik, më të madhe në botën komuniste. Ecësuar në Lituani. Dhe fatkeqësia jonë si Shqipëri, si shoqëri shqiptare, që ne nuk e njohim këtë revolt fare. Kjo nuk i njeh fare, sepse në revoltën e Spaçit janë bërtitur thënie si e duam Shqipërinë si gjithë Europën në 73-shin, ku 99% shqiptarëve nuk guxonin. Dhe di që është e 90-s? Nuk guxonin. 99% shqiptarëve nuk guxonin në atë kohë. Paktën në zemrat e tyre mund ta donin, por nuk guxonin apo bërtisin për ditë partien verë aty në një burg të izoluar në ato zonat të pisura, të fshehura, të tmerrshme, ku nëse je në Spaç sheh vetëm 1 hektar qiell. E sheh qiellin vetëm nëse ngren kokën maksimumin. Dhe në një vend shumë të tmerrshëm guxuan të thonin që e duam Shqipërinë si gjithë Europa, e duam Shqipërinë pa Enver Hoxhën. Imagjinoni se ju jeni njerëj, po të shkurajo, ata që na ndjekin televizor, ato breza do të thojen atë kohë. Pra ata njerëz ta guxuar dhe historia jonë nuk e njeh atë gjë. Por çfarë ndodhi konkretisht? Futemi tek ngjarja më në brendësi. Nuk do të ngelem teknikisht më shumë tek revolta. Revolta ka qenë një shpërthim në rastin e mosvajtjes së punë, po mendoj që ka qenë një shpërthim i njerëzve të cilët e mendonin këtë gjë të shfrytzuar padrejtisht, të mbajtur të izoluar padrejtisht, sepse ata ishin njerëz që mendonin ndryshe, ishin njerëz që nuk pranonin atë Shqipëri që ishte e dhënuar. Pra ishte një lloj sistemi asaj kohë që gjithë shqiptarët nuk e pranonin, po ajo pjesë e vogël guxoi. Dhe dihet në çdo shoqëri njerëzore dhe botërore, ata që guxojnë janë pak. Dhe ne kemi pasur diktatura dhe mund të kemi sot të shkojmë në një autokraci moderne, sepse shqiptarët guxojnë pak. Ne patëm rastin e një gazetari që bëri disa pyetje dhe gjithë portalet shpërthyen, por shqiptarët kanë guxuar me jetë përpara. Ka shkatruar jetën e tyre, ka shkatruar familjet e tyre. Dhe sa më shumë të guxojnë njerëzit. Pra demokracia është produkt i guximtarëve, është produkt i kritikëve, është produkt dhe në botë liria e demokracia vjen nga revoltat, vjen nga protestat nga njerëzit kurajos. Pra ç'ndodhi atë ditë? Me sa e njohun historinë e revoltës së Spaçit është sepse disa individ, ose njëri nga ato individët, nuk pranonte, pasi të bëri Birutës, të rikthehej pranë Birutës dhe të kthehej në punë. Të burgosurit nuk e lejuan, ai u shkput nga zona e Birutës, nga zona ku ishte policia dhe u fut në kampin në fjetore të burgosurve, dhe të burgosurit nuk pranuan ta rikthenin prapë tek policia, e cila po mund ta dhunonte, mund ta rrihte,
Dhe kështu fillon, si thua, këtu fillon shpërthimi i revoltës. Por unë mendoj që kjo është më pak, në sytë e mi, më pak e rëndësishme, por më rëndësishme e kësaj gjë është dimensioni që mori revolta. Dimensioni i revoltës ishte mbaramendës. Madje me sa diun të gjithë kampi ose i gjithë batalioni apo divizionet, kam qenë divizionet tankesh i Burrelit, ka shkuar dhe ka rrethuar Spaçin, pra është bërë një masë e madhe ushtarak, është armatosur me armë, sampistës që në atë kohë që quheshin, të cilët kërcenonin të burgosurit dhe të burgosurit e dinin, që ata do luanin me jetën e tyre, sepse diktatura nuk mund të falte këtë lloj dimensioni revolte, ku të tentoje të ulje flamurin, të hiqe yllin nga flamuri, ku në atë vend ishte e pa imagjinueshme, e pa mendueshme. Dhe unë e shikoj të trisht këtë gjë sot, sepse në Shqipëri këtë gjë nuk e njeh njëri revoltën e Spaçit. Revolta e Spaçit nuk është në librat shkollor. Pra, ajo është një revolt, ajo është pjesë e historisë së kombit shqiptar, pjesë e shqiptarëve të cilët guxuan me kur ajo. Pra, nëse në 90 ndonin studentët, kur sistemi kishte marrë fund, kur sistemi ishte degradimet e tij, kur në 89 kishte rënë muri i Berlinit, që ata absolutisht merrton një respekt. Po revolt e fortë, me shpirt, me kurajo, brenda një kampi përqendrimi, brenda ku luftoje me vdekjen. Madje më kërkuar disa të burgosur, njëri nga të cilëve, që nuk e kujtoj dot emrin, i kanë shkuar edhe shpatllën policia nga dhuna e madhe, nga brutaliteti që ka ndodhur pas revolte, guxuan të bërtisnin kamp, që e duam Shqipërinë si Europa, guxuan të hiqnin yllin nga flamuri, dhe fatkeqësia madhe është që në Shqipëri kjo revolt nuk është pothuajse e panjohur. E qartë, por çfarë ka munguar? Si mund vlerësohet më tepër? Pati një propozim nga presidenti Ilir Meta për një memorial, pra mjafton diçka e tillë. Unë mendoj, duke qenë dhe pjesë të paktën aty në fëmijërinë time, në vogëlsinë time, kur jam qenë shumë i vogël, duke parë Spaçin, unë mendoj që Spaçi ka qenë një vend burrash. Spaçi nuk është vend teatri. Nëse Shqipëria sot është kthyer në një mas të madhe në teatr politik, në teatr në të gjitha format, ai është një vend ku aty ka pasur burra. Pra ka pasur njerëz që për lirin kanë sakrifikuar jetën e tyre dhe një pjesë të burgosurve të tyre nuk ju dihen dhe eshtrat ku janë pra. Nuk dihen ku janë varrosur, nuk dihen se ku janë, a mund të jenë ngrënë kafshët, këtë nuk e di, po them që nuk ju dihen as varret. Ai është një vend njerëzve hynor, njerëzve burra dhe unë mendoj njerëzit që kanë të shkuar të komunistëve nuk kanë të shkërkojnë shumë Spaç. Unë mendoj që nuk fillon, nuk bëhet kjo me simbolik, por Spaçi duhet i mbajtur si një burg në këmbë për t'ju treguar brezave që vinë që kulti i individit, autokracia, i çon shoqëri dhe i çon njerëzit në burgje, në kampe përqendrimi, siç i çoi nazizmi, por siç i çoi edhe komunizmi. Mos harrojmë sepse komunizmi, bolshevizmi i kanë ndërtuar kampet përpara dhe nazizmit. Dhe që me spastrimin e madh të Leninit, që spastrimin e madh të Stalinit 36-38, pra janë sisteme totalitare. Dhe ai kamp duhet shërbente sot për gjithë shqiptarë, për gjithë të rinjtë shqiptarë, që ai lloj sistemi, pra çdo lloj sistemi që tenton ta bëjë njeriu të mendojë vetëm në një mënyrë, degradon në situata të tilla. Pra njeriu është një qenie që beson dhe mohon, është një qenie që mendon dhe dyshon. Pra kjo është demokracia dhe njerëzit duhet shkojnë ta bëjnë. Pse s'ka ndodhur në Shqipëri kjo? Kjo në Shqipëri nuk ka ndodhur sepse partia që ka qenë majorancë, që është dhe sot Partia Socialiste, ka lidhje me të shkuar. Deri më vonë është dekoruar nga ish ministri i Brendshëm një individ që ka qenë drejtori i kampit Spaçi. Megjithatë 8 vite ka qenë dhe Partia Demokratike, patëm një kërkim falje sot. Partia Demokratike mund të ketë faj Partisë Demokratike është sepse ajo nuk ka bërë atë që duhet të bëjë. Po unë mendoj që Partia Socialiste, ish Partia Punës, e ka pjesë të historikut të saj. Dhe është shumë e mirë për atë, shumë e rëndësishme për atë që të shkëputet nga historiku i saj. Dhe këtu e kam dhe me presidentin përgjithësi, o me shallin e pionerit, o me ata njerëzit që sakrifikuan, sepse ata të shallit pionerit e ndërtuan kampin e Spaçit. Ata të shallit pionerit ndërtuan Burrelin, ndërtuan qafën e Barit dhe izoluan dhe rrethuan Shqipërinë për 50 vjet me tela. Pra ata me shallin e pionerit bën Shqipërinë sistem totalitar. Pra unë mendoj që kjo nuk zgjidhet me vetëm një memorial, kjo zgjidhet duke e futur në historinë e shqiptarëve, për të njohur modelet e tyre, sepse kjo është kësaj shoqërie sot i kanë vdekur modelet. Cilat janë mesazhet që sjell në ditët e sotme ngjarja në Spaç? Unë kam frikë se ngjarja e Spaçit mund përdoret politikisht. Pra, do ta përdorin të një pjesë të persekutuarve të njerëzve që kanë vuajtur nga Spaçi për ta përdorur në votë. Kjo është një fatkeqësi. Ngjarja e Spaçit është një
më e madhe se 90-a, pra është një 90, apo një 70, më e madhe se 90-a, ku shqiptarët patën disident, ku shqiptarët guxuan për të qenë të lirë, madje duke qenë dhe diktatori gjallë, ja guxuan në sytë e tij, në burgun e tij, i thonin që ne nuk të duam. Ne e duam Shqipërisë si Europa. Dhe këto lloj modelesh duhet të jenë modele për shoqërinë shqiptare, sot do të jenë modele për të ri shqiptar, që të thonë dhe kryeministri që ta gazetarë, apo çdo lloj kryeministri, që ne nuk jemi shërbëtorët tuaj. Shqipëria është e shqiptarëve dhe është e njerëzve të thjeshtë. Nuk është pjesë e një grupi oligarkik që ndahet në disa palë. Ky është modeli Spaçit, po situata e sotme nuk intereson. Pra, nuk intereson as politikës, as asaj me prejardhje komuniste, e cila ka probleme të mëdha, se ne nuk kemi të hapin asaj, ne nuk kemi hapin arkivat Ministrisë Brendshme, ne nuk kemi dënuar njerëzit që kanë qenë pjesë e sigurimit të shtetit, se ne nuk mund dënojmë njerëzit që kanë jetuar në sistem totalitar, që mund të kenë qenë komunist, po kanë qenë inxhinier, kanë qenë mjek, kanë besuar në ikaos, ata ishin një qytet. Kjo ka qenë një doktrinë që është besuar në gjithë botën. Por njerëzit që kanë marrë pjesë në aparatin represiv ndaj shqiptarëve, ndaj atyre që mendonin ndryshe, duhet kishin një përgjegjësi morale. Në demokraci ndodh kjo. Përgjegjësi penale nuk do ndodhte, po do të kishin një përgjegjësi penale. Unë do preferoja të kishte të nxirreshin emrat e të gjithë kriminalëve që kanë qenë komandantë të burgjet Spaçit, të qafëzbarit, që kanë vrarë, që kanë ekzekutuar, që kanë pushtruar, që kanë prodhonuar njerëz që mendonin ndryshe, të burgosur, djem të ri. Aty ka pas djem të ri që kanë vrarë veten, që janë dhunuar, janë masakruar, janë shkatruar familje. Dhe këta pasardhë, zbulimi të vërtetës duket se është një borxh të paktën ndaj atyre personave. Jo, shiko. Shqipëria ka hedhur disa hapa në këtë drejtim me ligjin për hapjen e dosjeve. Sa të suksesshme kanë qenë komunisme. Shqipëria nuk ka asnjë hap. Në moment që ne trajtojmë ata njerëz që vuajtën si stres në nevojë, ata që guxuan, nëse ne trajtojmë si një pjesë të një grupimi, jo, ajo është pjesë e historisë shqiptare. Shqiptarët si do pozicionohen me historinë e tyre të vuajtur, sepse shqiptarët vranë shqiptarët. Si do pozicionohen shqiptarët sot në kohën e demokracisë, në kohën e lirisë, me historikun e tyre. Si do pozicionohen? Kjo është një pyetje që do ta bëjmë në demokracisë. Kjo është demokracia. Të mendojmë kritik, pra të reflektojmë siç bëjnë popujt, siç bëjnë gjermanët me luftën e tyre botërore, siç bëjnë popujt e tjerë, të reflektojmë me veten. Nuk mjafton të themi që ne do japim dëshpërblimin disa njerëzve që kanë vuajtur. Dëshpërblimi është gjëja më banale që është në këtë pjesë. Në çfarë stadi ndodhet aktualisht? Ka debate të shumta. Unë mendoj që Shqipëria është rasti më i trishtueshëm në versionin post-totalitar, është vendi që bën më habi, sepse nëse u marr rastin e Çekisë, në Çeki një ish shef policie mori një pozicion në polici dhe u quaj gjithë Praga, nuk e pranoi këtë gjë, sepse është diçka e padrejtë. Në Shqipëri nuk është e tillë. Në Shqipëri mund të dëgjosh njerëz që kanë kryer krime, të të mbajnë leksione mbi shtetin totalitar, të të mbajnë leksione dhe të thonë që nuk kanë qenë gjë burgjet e komunizmit, s'ka qenë asgjë. Të paktën unë nga përvojime personale dhe të vërtetoj personalisht që unë i kam parë ato kampe, i kam parë paktën Spaçin, edhe qafën e Bajit e kam parë, e kam me një kujtesë të dobët, po Spaç kam qenë disa herë, ka qenë një tmerr i vërtet. Ka qenë në ato kampe ka punuar vetëm barbar, vetëm kriminal, vetëm killera, që madje porosisnin dhe shoferët të cilët kryenin rrugë të tyre të punës për të marrë kromin, se aty del krom, nuk e di kroma, bakar, nuk e di ç'del, lëndë minerale, i porosisnin që mos i merrnin familjarët që ishin me fëmijë të vegjël për të takuar burgosur. Dhe ne ishim detyruar si familjar të bënim, është dhe një malore kur shkon drejt Spaçit, nuk e di disa kilometra, po gratë vjetra që shkonin për të parë fëmijët e tyre, pra aty ishte banaliteti të keqes. Por sot fatkeqësisht kjo shoqëri e ka harruar, pra është në degradim total, ka harruar modelet e saj, nuk do të kthehet tek vlerat e saj, prandaj mendoj që është dhe larg Bashkimit Evropian. Është bërë një shoqëri, jo një shoqëri, po një kupole drogës, e krimit, janë bërë dhe mendimtarë dhe analistë për studiet të cilët të mbajnë krahe me pagesa pa pagesa. Kjo shoqëri ka nevojë për reflektim, për të shkuarën, për sotmen dhe për të ardhmen, ku do shkoj. Ka nevojë për modele. Dhe për të pasur modele duhet guxosh. Pra të rritë në Shqipëri duhet guxojnë. Pra ne unë u shkputa pak nga Spaçi, sepse nuk ka rëndësi teknika, këtu është gjithçka që bërë teknik, ka rëndësi mesazhi i Spaçit. Tomor Alizoti, falenderoj edhe një herë për intervistë. Faleminderit juve.